Gazetari dhe moderatori Eno Popi i ftuar në një emision televiziv foli pak për jetën e tij personale, ndërsa zbuloi se kush e fiton Euro 2024 sipas tij. Kam bërë kampionin e prindërimit të kocë, unë ata na bën më të mirën. Unë po përpiqem të rris kampionin tim në shtëpi, tha Eno. Ai tregoi edhe një histori me Edmanushin ku Gjermania doli kampionin europian. Kur kemi bërë procesin e dikurshëm, patëm bërë një parashikim se kush e fiton. Nuk e di se si, por fati i fillestarit, nga ata që smeret as me base, si unë tha Gjermania. Eram në kokë dhe ti më solli një zarf të majm dhe se ky është joti. U shpreh tek se ashtoj se Euro 2024 e fiton Holanda. Po si Albi Lushi akuzoi moderatorin Eno Popi se i ka 100 mijë euro borx. Lush tregoi se ka qenë një nga konkurrentët pjesëmarrës në emisionin 100 milion që drejtohej nga Popi, por në fund të lojës nuk ja doli të përgjigjë saktë pyetjes duke humbur paratë. Ai me humor i tha sot moderatorit se i ka para borx. Eno Popi më ka 100 mijë euro borx, e mban mend atë emisionin që ka pasur 100 milion. Mi dha dhe mi mori prap. Ka qenë një pyetje për Italinë me sa mbaj mend, tani marka më duket. Ran të gjitha me beso, as në kazino nuk të ikin lekët aq shpejt sa ikën aty. U shpreh Lushi teksa moderatori Eno Popi tha jo, mua nuk më bënte dhe vazhdon. Të mos më përshtypje kjo pjesa e lekëve, sepse unë njerëzve i marr atë që është emocioni, inati ose dashuria. Kjo ka qenë më rëndësishme edhe pse e di që njerëzit e kanë në dorë më një sy ti vojnë dollar. I pyetur se me zbura Zemani në Dancing with the Stars dhe Ledion Liçës në Wake Up, cili nga këto bashkëpunime ka qenë më i veçantë, po pitha me Borën kam pasur një eksperiencë e zakonshme, por kur kthehemi në atë që kemi bërë njeriu në eksperjenca me Ledionin, më ka bërë që të mbaj mend që nga eksperjenca më të bukura me Wake Up, më ka marr malli të ha një drekë me Ledionin dhe të pi një kafe me Borën.